Që kene dalë me na nëru ditën e plisit, festën e plisit dhe 4 librat për ditën e plisit që do të promovohen. Për gjithë për shëndetje, mirë se keni ardhën. Ku marë pak me një barë të ranju me në shpinë, me një barë të mëshë me dvjetër. Ju kujtonë duqët? Po. Me këta është bajtë. është bajtë. Bukë. Është bëjt arme, është bëjt drithë fare, është bëjt barot, por, është bëjt edhe libra. Libra, pa. Po qka bëjt në qka tjetër, pa të kërta dhe qka, këni mu që dita ju. Kam ju kujtu, posh një zëta i mani me në bija. Pa në provishin e vishin kolegjë, po qka rejeri në vike duqin për kolegjëve të bija, o pa shani dhe, ku, ku që sa interesant. O, erën pjav një qita është, hajtë, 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 hajtë. Ti ka sojt mira. Mos vetë, mos vetë. Qitë nëj libra të pravesë, no? Thash, se me këtu kanë bajtë edhe libra. Qitë nëj libra që du jarë kanë bajtë. Hajde, thash mos e kanë bajtë libra, po i qëtë libra. Po. Qa është për fejtë? Mos një shje, po? Qo dhe që? Gjyshi? Hajde gjyshi shpet, hajde. Gjyshi? Gjyshi... E marrë me në kohën e mëshme. Pa, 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 pa. Njerëz me plisa. A ju kujtuhet, bre? Pa. Me plisa në orë. Baba e babë gjyshi e vërshën plisën lisë. A besën e ato u e shkrebës, u njëmurë. E esh, i lishën, aty e dohën, bash, merë men, kër e vëzëshën me esh, po i vizlën të plisi së kur borën mishë. A sa bukra, ko, pa. Të më dojnë me i moshim se unë, që pësat.
Ma qitë ndërmen tash për relaksim. Martohet moti një bi, tha, kur pi thët nipja, djalja, plakut. A ma men bab, a babgjush, a ba men babgjush, kune në kanjarë me marrë dadën, ka pas rabor në erë. Tha marrë birë, ku për banë menë ti që, kur është ku dadë, tha unë që më ka gjallë, ka lehë, tha për ti ku për banë menë. Kam për balë në Zmi Hajdarin. E nisëm me një kongë malësorë që ma e krahu, po ta shdojmë me vazhdojmë me një kongë tjetër, ta në vazhdojmë me pjesë që i kjetër. Hajde në Zmi Hajdarin. Hajde, mirë se u këmë zetë. Mirë se ke arë. Ne vov zote. Batik e dëmëthënës e që quët dita e plisit. Dhe me tash e në vajtër tri manifestime. Njeri një vit i pari është majtë në muzeën privat të agimit e qytetë Nis, të prënare Gjëm Nik Gjergjej, në kryshjev të bukët komuna Klinës. Edhe i cili u majtë me 5 metetor 2014, nërsa i dyti me 30 metetor të vitit 2015 në kullën të shikuese tradicionalit të Brajmukës në Dobërdel. Pra, në kullën e zënet Berishës në Dobërdel të Klinës, si në kemi të pranishëm të. Manifestimi tretë më bajtë me 29 të torë, 2016, në kullën muzeje,
të vibi uk i Sufajt, qendrë rajonale e turizmit në Junik të Qanët. Në këshimin organizativ në të manifestimit morën mullën pjesë të prëmë Muzhala, Edis Brisha, Gjon Gjezhej, Kujti Milaku, Ismet Krasnici, Alban Gashi dhe Mahim Marina. Morën pjesë dhe ishën pjesëmarrëse nga të gjitha trurë shqiptare dhe nga diasporë shqiptare, qoftë me pjesëmarrje të drejtë për drejtë, qoftë përmes mesazheve dhe formave tjera përkase. Autorët Ismet Krasnici prej Muzhala ndërën pashtu dhe me tash tri vëllime po me këtë titull, Dita e Pjesit. Ky që po e prezentim sot është vëllim i tretë i librit. Vëllim i parë në pjesën e parë përfshin kumtesa, kronika, reportaje, dërsa pjesa e dytë poezi kushtuar Pjesit. Pjesa e tretë, komente dhe urime në rrjetet sociale të Facebookut nga miqtë tam për ditën e Pjesit dhe pjesa e katërt, poezi me shkrimet të zgjedhura për Pjesin. Vëllimi i dytë, Dita e Pjesit 2, 2015 përmban kumtesa, gjithashtu kronika, reportaje poezi, komente, si edhe një album të pasur me fotografi. Ky vëllim shërben edhe si kronikë vjetore e manifestimit, por edhe si libër i rëndësishëm që përmban shkrime, studime e kumtesa të Mirëfillta kushtuar Pjesit shqiptar. Libri Dita e Pjesit ndahet në 6 pjesë. Librit i paraprinë shkrimi Pjesit sot, në vend të Parathenës, me autoris me Trasnici, por se në pjesën e parë bëtojnë kumtesat të paracitura në edicion e dytë Dita e Pjesit, nga autorët Kuran Muzhala, poezi dhe kënga kushtuar ditës se Pjesit e parë, doktor Bashkem Laqi, Pjesi, Migen Arlati, Pjesi dhe autoktonia shqiptare, Besir Bajrami, redaktoj Bahri Gjara, Pjesi dhe Dia e Lashtë, dhe doktor Mohamed Rugova, Pjesi si element identitetit tonë këmbëdar. Pjesa dytë përmban diskutime mbresa e komente nga pjesëmarrësit nga Shkodra, nga Tirana, Bajram Suri, Peja, Gjakova e tjerë. Yeah.
shkova të, e ku ha muqu, me nëzjo qova. E një Evaljani kur tha, ju be kë ka bo ma zi se kësë mund t'i jodë për shakalit ma orë. Qa me vonë? Edhe në kam një përshëndetje, ju një po, për e një përshëndetje për disa vetë. Përshëndet një ke lullin, ka diaspora që gjithë të besin tonë, dikur i rralë i pozi ka venezuar. Ju kena mundësu e diaspora dhe 3-4 pozitë të gëzojnë. Pastaj, përshëndet, a jetë Shalen, a jetë për në gati një poezi, pasë së më karë me lehu, së së këmë di që je këtu. Ere, kam një përshëndetje speciale. Një përshëndetje speciale e kam nga Svedija. Hysen Berisha, një ka një Norvegjia, Hysen Berisha. Norvegji, Svedi, që atë i një parë? Qëtë të Skandinavë. Por, përshëndet, edhe një kolegë timi. Por nuk e di një bo fotografi që si di një bo Shqezanejgja. Përshëndet e Shqezanejgja. Pas të jam në kom, pra në lejan, të vazhdoj kujnë a fjallën. Da shqoti. Qështi shqoti. Edhe t'i e për ju në pasë gjemë edhe festive që di për. Përse e shmet, të t'jeve nga Australia. Pa, shumë bukur. Që, nga Australia, nga Gjermonia, s'po prafë, nga Australia pak maj lartë. Po nga Australia, ku shantre, ka më këtë dihën, ti me ko bërë i mirë, me ko bërë i mirë, ati se këse bëjë nësë, ma kështë shkru e kështë gjithë këtu, edhe si shmërë veshë që e kërë e këtë përshëndirë, të shëtë në shëtë, a petë të një kohoj, a o ashtu? Përshëndetje nga Australia, nga Gjermonia, nga gjithë nga shtetë të botë që në të. Në fjallë dorë për shalisën ju, për shumë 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 shumë, dhe gjurë ne kemi pas 4 vjesh pas në shumë në shkëllë, sa të ka pas ka gjithë për më. Po shumë, fort mirë. Edhe e përshëndesim. E përshëndesim, një se kërë të që. E profesor doktor një për shintin që ka shku për ka qakë, këtë këtë në molëve, dohe. O, je i mirë për të cira një, o, më gjurë. Që kom për të cira një, të kësha një, ja një më zënë, përshëndetje profesorin dhe ruar, gjithmonë respekt për edhe për profesor tjerë, profesor Mamet e tjerë, përshëndetje, po në metë në jo pa përshëndetje, po tërdo në burë i fuatë, shkojmë pështu, burë a më jërë, dhe falë, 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 a më jërë, që shkëti, a i një mirë, u i një zinë, a i një mirë, a i një mirë, a më jërë, përshëndetje, a i një mirë, që shkëti, a i një mirë, a më jërë, a më jërë, a Kosto, kanë një obligim të robët? Mija mele! Kajto apota, e ndëruara profesoresh, poetë shkrimtare Miljen Arlati, me hum të kohë me pushu se e erda ishta, da jo pun fjallën, për librin e dy dita plisit, dhe në përgjësi për plisit. Përshëndetje të gjithëve, mirë si ju gjithë në Orlan, në këtë tregë cilën unë për fatin e keq e vizitova sot për herë të parë. Ju premtoj të gjithëve që do të vijë më shpesh, pasi kishte panjë shumë viktoreske, dhe kulla e Zahir Bajazidit ishte shumë madhështore në atë vështrim qerepën me nga rruga. Mu vazhdimisht më pyesin, je nga Orlati, je nga Orlani, sepse mbi emër i bashkëshortit tim është Arlati. Me që da të ne vijemi shqiptar, vijemrat her vendosen në sajtë zonës e vendbanimit, her vendosen për arsujet të tjera, kërën si që kemi një nacionalitet dhe emrat në vijemrat klasin për atët që ka jemi. Me shumë prej zëtërive të pranishëm këtu, unë jem dhe takohem vazhdimisht në për aktivitete letrare, në për manifestime tradicionale. Sot jam thirur nga ta që të bëj një vështrim rreth aktiviteteve për plisin dhe botimeve për katse. Meditime rreth botimeve të autorve Klinas mbi aktivitetin për traditën plisin shqiptar.
Ne shqiptarët jemi një popull i vjetër, me traditë origjinare që përpara se të njihen shumë popuj të tjerë. Këtë dëshmojnë në forma të ndryshme gjuha, mbetjet arkeologjike, historiografia, por mbi të gjitha kultura tradicionale e cila përfshin vetvete ritet, zakonet, kostumografin, etnomuzikën, legjendat e të tjerë. Faik Konica, me shumë shprejeve për popullin e ti, në njërën për tyre thoshte. Kombi i Liro Shqiptar është një komb i cili kishte një qytetari të tijën që kur së gjyshërit e frëngjve dhe të anglezve vishëshin me lukura buali dhe ronin të futur në për shpema. Ka kaq e kaq shumë fakte dhe treguet që na bëjnë të vërtetojmë se është vërtet kështu, por më qartë, më haptazi sa asgjë tjetër, këtë na e vërteton tradita jonë, tradita e përcjell shekujve, të cilën pjesërisht apo fragmentarisht ne e përdorim ende sot e kësaj dite. Është fat i mirë që kemi plot njerëz që na entuziazmojnë me zellin dhe shpirtin e tyre të ri për të na angazhuar edhe ne brezave të ri me veprimet e tyre. Për shembull, për mua është tepër emocionuese kur vërej plakun e vjetër 91 vjeçar nga Tropoja me banim në Amerikë, Shaban Nokshiqin, të veshur me kostumin verior kombëtar, për të cilin ai thot: "Kam shëtitur anën mban botës, kam kaluar oqeane, por veshja më e bukur në botë është kjo, veshja shqiptare." Ose, befasohem kur shoh veriorin 80 vjeçar Ali Mulaj, që i bie fyllit si një djalosh i ri dhe nuk do t'ja di as pak për vitet mbi syve. Që të dy persona që i përmenda kryojnë vargje, poezitë e bukura kushtuar traditës së ndë vjetër, që për të rije tek të rritë, sidomos traditës së mbajtjes së prisit shqiptar. Por, po ashtu, aktivistët nga Klina, përveç se gjithë jetës së tyre janë marrë me art, këto vitet e fundit me këngën e tyre po na tregojnë se vlerën më të madhe në artbërje e ka originaliteti. Duket sikur autorët Ismet Krasniqi, Prende Buzhala, bashkë me shumë miq e shok të tjerë, janë ulur këmkryq në një sofër të shtuar plot me krijime dhe kushtime nga një traditë sonë të vjetër. Ka shumë elemente për të fokusuar tradita jonë, por njëri prej tyre, Krisi, kapuçi i bardh tradicional, Shqipëria e mesme i thojnë qeleshe, sidoj që ta quash, sidoj që ta thrasësh, etimologjia e kësaj fjale të lidh me nocionet drejt për drejta shqiptare, herë me qiellin, herë me tokën, sepse edhe shqiptari në shekuj një be, një përbetim e ka pasur më të shenjtë se gjithçka tjetër, pasha dhe e pasha qiell, ose për atë tokë e për atë qiell. Daj, qoftë blizë, qoftë qeleshe, pra në qëpa do dialekti, kjo fjallë nuk është tjetër verse nocioni për tokën ose qelën shqiptar, të ndryshe është tabani dhe tavani i gjithë shkaje në eksistencën tonë. Vetëm disa dekada më parë, Plisi përdorej masovisht në qytet e fshat, është vërtet interesant se sa i pandashëm ka qenë ai në përdorimin e përditshëm të banorve, të vendasve. Ai është mbajtur padallim, në gazmende e morte, në timër e verë, nga të rije të tjetër, tradita jonë e ka ngritur në një piedestal të vërtet duke vendosur maj kreje. Prandaj dhe në një farë mënyre, ai është njëri prej objekteve më identifikuese të veshjes e traditës shqiptare. Unë kam përjetuar një incident, nëse mund ta quaj kështu. Kompjuteri këtë fletën e dy ma ka printuar dy herë dhe i kam fjalët vendosur aty njëra tjetrën dhe është pa mundur që ta lexoj. Kështu që po kaloj me njerë të këtë treta të këpërfundimi. Aktiviteti juaj miqtë të nderuar është aq serios. Ju fillimisht e keni nisur atë si një pasion, si një dëshirë që e keni pasur prej dekadash brenda vetes. Por pasioni jeton vetëm disa kohë. Nëse ai pasion me kalimin e kohës ushtrohet, përsëritet vazhdimisht, ai kthehet në profesionalizëm. Ju miqtë tanë sot jeni profesionistë vërtet të këtyre aktiviteteve. Aktiviteti që pse jo duhet i mbante ministria, duhet i organizonte qeveria me fondet veçante, me stafet e tyre, me dhjetra njerëz që rrinë nëpër zyra. Prandaj unë ju përgëzoj që pa përfitime materiale, pa stimulime, vetëm me në sajt të mbështetjes miqësore që ju japim ne miqtuaj, vetëm në sajt të asaj që ne marrim dhe japim mes nesh, kjo ju bën që ju ende të vazhdoni dhe
tapë për të rini për çdo vit aktivitetin e pliset, por edhe aktivitetet të tjera si libri, votimi, promovime e të tjera me radhë. Kjo është një gjë shumë e çmuar që duhet mbështetur pas një rezervë. Një fjalë e urtë thotë: një punë e bukur është më e dobishme se sa 1000 fjalë të bukura. Ndaj dhe sa do fjalë bukura unë të flas për këta njerëz, për ju të gjithë miqtë tanë. Prapë nuk do mundem as të kurafrohem, sepse vetë puna që bëni, vetë aktiviteti që bëni është gjëja më e mirë. Pra, ju keni realizuar një gjë të mrekullueshme, sikur se janë këto takime, dhe nuk keni marrë as pak me fjalë, por mendimet, ndërimet i keni kthyer në produkt. Ndaj edhe njëherë ju përgëzoj të gjithëve, ju uroj për këto aktivitete, uroj që ato të keni një hon sa më të gjatë, dhe ju të keni shëndetje dhe të mos ndaleni kurrë. Faleminderit. E honë si i shpete, ka të atarë si qysh për shumë. Falëndore profesoreshen Mihela Vati, me gjena është profesoreshen në Universitetet Publik në Gjakovë, po e jetë studiuse letërsisë kritike letërare. Dhe kësa rrallë, së bashku me i shpete, përshëndesim edhe një mëzafyrë veçantë klapit, kemi qenë misionet saj të Vallapit. Një përshëndetje me një dhe të rëkime i kështë. Vitë pas viti, këtë rëjës, këtë që është truar para jush, sofër, shqiptare, tradicionale, po mbushët me libra, 4 libra. I 50-50% do aktivitet. Mirë po, e smetë e pa bëqë, por ka filluar si ideator ditën e prisit. Pse e ka tek në përkullat me mbaj ditën e prisit? Tjerë ti mbaj në ambjetet hapëra, në ambjetet tjera, për dhe qatët, për dhe përkullat. Shenja ma karakteristike, kulturore, shqiptare. Jo vetëm e vetë banimi, po që rjo të më shumë, që ka tjetë është ulla shqiptare. Do shta nuk është vetëm kjo, sot që kemi si kompleks memorial të burë. Po, nuk mund të parafturojnë të ndame për i plisit, është e para. Tjetra, historikisht, shqiptarë kanë banu në kulla. Kull, është një kull në pështërhimi e banimi, po jo vetë në kull. Kulla është edhe simboli mbrojqës shqiptarë, i vetë mbrojqës, pashka të rëthimit më dhe të armiqëve. Historia thellë, dukun shekë në shtatë, e kam bësë, në që si dhe për një smetë. Në shekë në shtatë, dukur kur filloj shpërbej për endoria romake, që nuk e leju slavë të hynë, në toka t'i lirë në të regullë, Justiniani që është, unë e di që nga këto është, një figurë madhore i lirë, edhe botëmërë në 158 më të lashë nga kjo rajon, Justiniani. Po përmeni këtë si figurë, ma madhorët Evropës, në basë cilit ka betë edhe emër jurisprudencë, juridikë. Justin jam njeri i drejtë. A i ka qenë këtu nga Orlani, a i ka themelu qytetin e Prishtinës, është themelu si qytetit Prishtinës, dhe në periudën kur i ka pa fërshime slave që përbën këtu, a i ka ndërtu fortifikata në për gjitha onët e rajonet i lirë. Pre aty ka betë edhe kulla. Fortifikata të mbrojtjes. Dikur. Edhe ato pastaj për atëherë ne jemi të rrezikuar që po thojë gati 2000 vjet. Simbol i rreshtet shqiptarë, simbol i tradita shqiptarë, simbol edhe shumë qëka e tjetër. Pak, se për e lakë shumë përgjëzër, pak vazhën nga gjërë shfishta, se si aj të lehut ati e malësi gjërësif këndon për kullën, por pak vazhën. Se që hjelë kulla për pjetë, se edhe lqeni ka gjimue në kalat shkodrës, të ju shtuve që për atje glagurë të rejna, kam e trupën kërhe krejna, hi e tëm e flakesh në dhja, në për sokak. E mbi qadak, mjath me thonë sa jo është i norës, për ato frangjiat kullës 100 vetë, po me të njëhon me dorë veti bandë të dekon për pështum jetën njësh haldupit, ndoshta rrët bajupit, pëllë tri ditë rrashtrinë,
krishi pushka në përqytet. Dhe që së mbra me kula u murë, qka thoni burra, feje zakona, bjeshte vrije kula tona, a i mend njëzit pa njoftuve, pa pusht shtime, kem janëshuve. Jo, pra. Dhe po thëmë, edhe emri zahe pa e zhiti të që lillet, edhe ndëshmori, arrojt, edhe kjo punë është shenjë të personifikimit të trimërin shqiptarë. Prandaj, me qenë se këtu përmend vazhje, kemi këtu me qenëtur vazhdimisht në tërë manifestime edhe në duhe sanën, nga Shkodra, fjallin për duhe sanën, kësa e rratë. I dërua i së kasnici, i dërua për të bëzhara, të nduva për nishëm. Dhe si e veçant jem pjesë e kësaj vërmëtarije dhe të thëmë opilohin tim për punë që kanë bërë dhe të bëjnë i smeti e prani po rëndim se tyri i drizi e gjori. Gjithë botimet janë përtuar me materiale në mjetë edukative në qatëtime brezë dhe ashëm. Po unë do të nalëm në volumin e 4 këti libri dita pisit. Në shkrimtari malë irlandez Oscar Wilde theksonte, askush se është që pasur sa të bëjt kanur e ti. E bukur dhe me shumë dhe më thanëtë, mjesë në pak raste na kanë bërë e bëjt për pjek e për nërmarin kanurën, ma dje e pas një shpërblim. Ta ka dhe shqiptare dhe ta sigurisht të mështetur nga shëqata civile, nga miqë e shokë për në tuë dhe ndorën në dritë, nga tregjeveri i thelli tokës një element të veshës, për të nërë tonë, jo thjeshtë, por mjaftë të shmuar, që i dedikon Pallazgun, që i dedikon Ilirianin, që i dedikon Shqiptarin, Krisin e Barun, emër cilin e nësova për edhe parë, 28 tëtorë 2015. Ata e menduan e ideuan e përgatitën dhe realizuan 5 rëntari, mbi të temë, mbi të objektin e të ikuat Shqiptarit, të pak zhuar me emër dita Krisin, ju lumët. Gjithë materialet e cilët rëntari, Krisin e Barun, jam botuar në libet dhe çantë, zhuar nga dëmëtaria pari, 2, 3 dhe 4, fjatë i kemi ndorë dhe po promovojmë, por atë petit që shpetit besojmë që do të kemi ndorë. Në këtë dhejmë ku të ndalim e parë, të ndalim të Mehmet Rukiqi, që i shkuar në për historinë e dashë dhe në mesë tjera thekson, në mitologjinë greke, baba i pari për asve ishte një i parë që jetoj në botë, i cili kishe rinu nga dhevë. Të vjojmë në ndalim të përmbushari që i thekson, gjithmonë prisje është koncentruar në këndrojnë shenjë ato të njështë etnike shqiptare. Dhe Mohamed Rokova gjemi një artikull shumë kërriptohet të titullën Vita Gjiu, me i ri dhe për të vobën në jetës tonë. Apo do të debaku me tem funksionimi praktiki prisit të këtonë. Ne kemi obligim në përpande komptare, kulturore, të i tërgojmë botët, ne kemi një qka që në kemi ju. Të popër shqiptarë pa ju shka të gulluar, si ruën shëndetin mental të njerë ju, të pikë pamjet të vizusë dhe pikë pamjet të patërfisë. Apo të Ibrahim Abyri, i tili në temen për dorimit pisit gjatë një veçarëvët dhe i vëzimit tonë theksonë, por me keqa është fakti shkëntorë që i lirët shien kërësisht të një popu me magjiaturën e të vizimit greko-romakë. Njëra rrinë të përvecoj prisit e barë e tjitha shqipone në i kokë, cilat janë shenjat dhe vetë rëgjines të kobit malë, pëtëror i njërë. Sa bukë e thënë Hajdar Fethullaj, prisi, sa mastishtre, sa histori të regon a i i barë, e po prisi është a i që do të rënoj mitet e rëmbe të tërbërë të thabët. Prisi është vetë historia, vetë argumenti, vetë dashësia, nuk është mitë, por e në vetë. Në këllim që në vrimet e tjera nuk kemi vetëm identitet historik, por kemi edhe altarizëm, luft për jetë dhe kemi rdo kushtuos, për të rrëtur lërinë, për të rrëtur panasim. Për të një luft që i besim të ngu në mesë tjera thekson në galisht të kula edhe në bejtot në ditën e plisit. Apo Bedrit Ahiri, vjetën e zemë galicët, i cilë është botuar në gazetë në gazini nëmër 170. Të veçanta janë shkrimet potrizuset i spet kasnicit për figurën Nazmi Hadari, Tahir Seferin, Ali Daci dhe tjerë. Pozitë atove të ndryshme janë shumë të më thëndësë. Mjetën vajëm, a i bukur kanë pasur historinë e plisit,
Kristine e lash në kombi tonë. Bi gjitha dhe qoj poezin me titull Një muri vogël me pis. Ja të otë e një muri. Duk është shuve me një foto të kompetua shumë të slente. Kushtuve më gëllushit nga Gjakova Arget Arlati. Një muri vogël me pis, birni e shtërnip shqiptar, një bjeshër të ashtonë cilis. E në restin të patar fat të apushtoj. Po së do një për kasa ti, sa me rest djali të rojë. Më lejojë ndame në dy momente, më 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 thënë dy menime, se pari të ku lezoje në qose armija përmës dhe rritja saj në laft janë bitok, rrenet janë në tokë. Kjo do të thotë se armija u shqevë nga kalura, të mjeka ta që nuk kultivojnë kujtimi dhe shkurës. Po shumë filozike e drejtë, shumë e drejtë, po në asë një nuk duhet në kushtëzoj e kaluar të armën tonë, shka duhet të seksoj, që paharruar të kaluarën, paharruar i detetin tonë komtar, të mendojmë më shumë për të armën të jetit më përpara. Që dyti, atje nuk është perfekte, dhe kjo është fatmirësi pasi në të kundër të rukëtimis të dimorë të mërës dhe fundë. Rundë të kisha dëshirën madhe që në gjitha botimet, ku do botohen, në gjitha të tërë shqiptarë, të ruaj fondi i pasur i leksikut të gjuhës shqipe. Pasi në disa vendet të Evropës, po ngrihet edhe institutet për mbrojtje e gjuhës tyre. Gjuha identifikon kombin, identifikon kulturën, zalafirën e tyre. Ne duhet të ruajmë nga gjitha interferencat e dëmshme të cilat jo pa krahasim ndryshojnë shijen e këndshme të shqipes identitare. Ju falënderoj. Me lojë pasimin kuhën e herojtë Zahir Bajaziti, kërësia shërqanë dhe të nuk e gjeni, ka venosu të ndërojë. Me titullin Mehmet Shpendi. Dikush do është në kërëpjën në Shpendi, do është në nga ndërtarët, në zonës tonë e gjithë qëtarisë. Me motivacion për rëizmin pashëq, me mbrojtë e të allot, u përbalë me këtë loj pushtusi duke të regua në rëgjeshën e vëndijes klasë komtare, në mes të cilë të flijua të në mbetur për jeshe në kujtjesin e për rezonet. Gjej vendin këtu në kullë, do të qëndroj në pjesën e përve të kullës, ati është Oda, këto e kemi përkosisht e kemi për Oda, sepse Oda është në pjesën e përve atje, në kote në kotër, përdoj kjo mirënjurë do të qëndroj aty, dhe i falenderoj një për që këni si në këtë mendoj. Tashi edhe unë do të falenderoj për ftesën dhe të uroj mirësevarën e misjen e bashkuet. Unë duhet thomë, jenë për poezije, po një me pak fjallë, duhet thomë se shqiptarët kanë dy identitete. Identiteti kolektiv është flamur jonë me shkabën dy krenare, i kuqë. Nërsa tani, me nismen e grupit të plisit, po fitojmë dhe një identitet tjetër komptarit cili është plisi jonë i barë dhe i lashtë. Edhe besoj se gjitha ta që rrinë jashtë, kur kalojnë rrugëve, qyteteve për animore dhe në Amerikën e Australië, kur janë me kapoqtë barë ose me plisë barë, identifikohen si shqiptarë. Dhe kja është një pasuri e jonë komptare, pasuri shumë krenare. U përshëndes dhe mirë së këmë gjithë. Falinderit edhe për fjartë, edhe për mirë njohjet, edhe për vlerësimin e libra. Tani, më lejeni të përshëndes delegacionin që sa më rrini nga Trëpoja, në krye me Gjënë Markika. Mirëse. Kom një diçka dhe veçantë, e kom loni njeri në balta gjokët këtu.
Kë e unë Halit Barani. Se e po një aftu, këtë ndohë këtë e vinë. Se pisodit ku ta krymë këta, i ka lukë në qafë, se dhe ta mojnë me 27 të torë të këti viti, ditën e prisën kullën i sa boletinin bëleti. Dhe të shohëm që është të pregatit, si shtë ditë Halit Barani me pregatitë. Kini të bindur për te dhe pju ftoj edhe nemen të halitë të nemen teme, nemen shope, se disë ma qartin fërë pju ftoj, sepse gjithë ju që kini vendosë me ardhën këtu, për posta qenë ma ofër, pisë lartit, gjithë ju falendrejt dhe të herë, 20 herë, 100 herë, sepse pa pasën i dëshirë me shpirë dhe me zemër, nuk i kishin po këtë rrugë me ardhën këtu, pra dhe shumë ju falendrejt. Tani, dhe t'ja fjallin një njeri që theqin këtë herë grunin, ose grurin, së ka hjenë hamo gruri, grunin, e bo mien. E haj që bo grunin, mien, po kusht jetër në shkrimet tëre që i bo liber, hajdar Fejzullahu, hajdar. Po ke ti më lënë vetë të uzova, po për shumë. Faleminderit, Ismet Krasnici Lala për fjallën e vën. Unë me Ramadan Mehmetin, kam ishim rrugës tash kur të shofim atë të gjithë të fleta a katëshe, da të minoj që gjithë atë kom përgatitë dhe të friksohën, jo nuk të ti marrë shumë kohë. Por, një përshëndetje veçantë shkon për organizator të krem të seplisit që pa dëshim jenë të bekuar e nga kusht të ozuar unë nuk e di. Por, është një shenjti të këta. Unë dhe që unë i Malbanin, përshëm e Malbanin, ne jemi marrë pak e shumë e historikin e plisit edhe me zanafilën e plisit. Pra, plisit është i lashtë atë sa njerëzimi. Unë kam të bua këtë ca artefakte me foto ku prezentohen dhe fillimi i njerëzimit. Pra këtu e keni kjo skulptur artefakt gjendet në Londër, ku shifet ndarja e tokës me djelin. Kështu që e kam titulluar plisin si simbol të djelit. Kështë një fenomen i veçantë se si është rujtë plisit të këne. Kur Pelazgët ndërtun mite për ata zotrat që përëndia e kryoj në këtë tokë të gjithë partin plisa. Si Uliksi, Posedoni, Zeusi, Afrodita, Toti, Zoti i piramidave. Është një mërkulli, prapo e thomë se me siguri një fis Pelazg ka qenë aq fisnik sa që ne rujti, apo ishte në një jashtë të kësorë që u kujdes për plisin ta. Pra, ta misionore tanë, të plisit, kanë bërë një punë qaq të madhe me nëkryje me mishë të Shqipëris, apo me vlezër tonë të Shqipëris, meritojnë shumë nga vdata. Unë, i thashë Ismet Krasnici Lala, para se ti mbrëm, thashë të kom një propozim për ty dhe nashtë të të kriksohesh pak rëdhë botimit. Propozimja është kë, të gjithë ata që kanë foto apo artefakte rrëth plisit, t'i grumbullojmë, t'i botojmë me gjitha fillimet e këtyre manifestimeve dhe t'i të bojmë artefaktet prej autorëve të tjerë. Sipse me plisin njërë mërë dje si Johannes Harri, është marë Giuseppe Catapana, Barba Demi edhe shumë e shumë të tjerë. Edhe më sharojmë Ecrem Xhabej një vend e gjej kur thot Shqiptarët gjendën në mes përëndimit dhe lindjes. Ata thot ka një dhëntin nga Zoti, kanë plisin e bardhë. Pra plisi i përcjellur shekur me radhë, edhe pse kjo luftë e fundit me sigurisht e një formulë, mirë e artikuluar nga Akademia Artëve Serbe, Francuska nr. 7 në Beograd, ku atje zihen gjithëherë kligat për neve, që kësaj radhe do të jetë fundin me plisin, pra unë i për ata që titubojmë në krejt autorët e huj që kanë
bo dhe që kanë punua për ne, të kemë dhe një autor francez, i cili kretë këto piktura, skulptura, i kemi me plisë të barë një ndikon një një njështë e dyja tri. Unë këto dhe t'ja vëroj, këtë misionarëve të plisit, ju dëshiroj suksese gjithat mira, mirë pafshim takimet e ashme. Ne di herë se kem hodi shka, dhe një qëllosha me rëmungrë, po që qëllosh pasu më bëzone. Monografik Mirfil Fejas Dranqolli, mirë po është një poet dhe shkrimtar i shquar, i uni me rëmë edhe tërkomtar, një kodrimja, ka një eset që është zakon shumë për te, dhe unë përgjëzim vetëm pak një fragment shkuar. Kula kultivon moral fort, tashpër, fort dhe tashpër. Nga kulmi familjar, u shëndruan një diçka eksistenciale, do mësë doshme për kolektivin. Në në kokë, vëqilësin dhe shpatën. Thotë dukusht. Se në mes kullës e botës, levizje panjuar dhe frika. Disi këto levizje brenda jashtë dëshmojnë edhe për funksionet sa në kodë pa kodë dhe në reacionin individ kolektiv. Në fillim kjo ngri në kodët vetëmuar, ljarë, rëmojave, kullë vetëmuar. E para e jetën të keqen, karakullë. Nuk ka të bëj me jetën baritore që shmendoa, figurativisht temi, kula është sy në kodër. Dhe, nëse është shkider, mirë po kula në kukë, me kulën do hasmërohen. Nëse është shkider ka një dhe nësë konfliki, nuk është zilu kula që ka shaktur dhe rikës nështë izoluar. Me vite kanë betur në gujuar, më vonë dërtimi sajë bëjë mjeshtri, u bëjë atë. Familë të mdhadër në zëmë, kishin kula me një arkitektur më të përsotës, qushit për bukuria madhështi. Kone veç shpesh kula ka mbyllë me fund tragjikë. Poeti nacional në Gjergj Fishta, kandidat për çmimin Nobel 38, në epopen Lahuta Balsis në jebë dhe aktën e fundit dramatik,
kullës, kjo nuk bët e bjerë do të armikut. E tim shamë në Sokukës, e tim shamë në Visokullit. Ja dy shamë nga luftat, nga e kanuar jodë në tim heroike. Unë e kujtohë këtë momente pak që të lidhë me ambientin dhe thjesht i kuptojmë edhe këtë manifestim si homash, kujtesës tonë historike, si homash edhe traditës son materialet dhe shpirtrore. Në këtë rast, me qenë se kështu po vazhdoj me fjallë të rastit, do të kemi këtu edhe dy fjallë të tjera të rastit, fillimisht Ramadan Behbetit, është botuës e Rozafës, edhe të Rozafën e kemi një bashkëpunim bukur dy vjetër, bukur tërshëm, dhe ka atë është është e pje botu si kemi disa vëllimi që në botuar të Ramadan Behbeti dhe gjithë mund është gjendër pranë në bashkëpunim në e që për para. Të nderuar të pranishëm, i përkësoj organizatorë të manifestimit dita e plisit në emër të shtëpisë botuese Rozafa. Bashkëpunimi me njerëzit e kulturës në krijuesit nga Kina tashmë ka krijuar që dy dekada një traditë botimesh dhe traditë organizimesh të përbashkëta të promovimeve të librave. Bashkëpunimi është terpësor për të arritur rezultatin. Kësisoj, edhe Rozafa u bë pjesë e këtij manifestimi duke botuar disa vëllime të edicionit Dita e Plisit të bashkëpunëtorëve Ismet Krasniqi e Pran Guzhala. Po qëse, fryma e bashkëpunimit ka afruar më shumë njerëz e dashamir pran librit dhe po qëse, kjo frym ka depërtuar edhe në porët tjera të jetës kulturore, atëherë edhe efektet e rezultateve janë më të mëdha dhe spikatën e shuhën prirjet për hapje, prirjet për afirmimin e punës, talenteve dhe afirmimit të njerëzve. Botimi këtyre vëllimeve është një akt në rëndësi kulturore. Këto botime kanë rëndësi të veçantë, jo vetëm publikuese, ka të rëndësi të tillë sepse ato janë pasqyrë e drejt për drejt e veprimtarisë së këtij manifestimi që lexuesit u afron këtë pamje edhe në një formë tjetër me anë të kumtesave shkencore, reportazheve, kronikave, poezive apo fotoalbumeve. Librat e tillë janë zëdhënësi më të mirë për ta përçuar të lexuesit të institucionet, të organi përgjësisht këtë dinamik të këti manifestimi, vlerat njose për vetë vetën e për identitetin e qenjës son komptare, krenarin e të qenit shqiptar për mes një shenje emblematike shekush mileniumës si që është plisi. Po thuese, se cili prej nesh është bërë pjesë organike këti manifestimi, me pjesëmarrë në ti, se që ndjehet më i frymëzuar kur mban plisin në kokë. Është pikërisht fest e mirëfillt e se cilit prej nesh. Është edhe fest libri sot, kuptohet që festa dallohet si një ditë e veçantë që lidhet me një ngjarje të rëndësishme e të gëzuar në jetën e një populli. Një ngjarje e tillë e gëzuar janë edhe ditët e plisit që tashmë si vjet mbahen për herë të pestë. Sot është fest e librit. Një fest që në tryezën tonë sjell frymëzime poetike, fotografi festive, kumtesa domethënëse, mbresat e shkruara, tekstet e rapsodve jehonën në media. Prandaj, autorve uroj që të kenë edhe botimet e tjera të shumëta dhe këj manifestim të vazhdoj përjetë shumë të mbatë si një fest e gëzuar komptare. E ndjej vetën të nderuar me këtë mirë njohje dhe i falenderoj organizatorën për këtë konsiderat të lartë.
Ju faleminderit dhe gëzuar. Tutur për veti, ka uqeshë, tutur që për dërëllit, drizën e lau. Feri Arifi, përshëndetje që ke artë, pak me vonesë e dhe të përshëndesim, rinde që je prezent këtu. Përshëndetje, kam për Shaban Zanelin, pregatitë të mas një fjalimi tash, dojmë të ndëgju zërin edhe drizën e tele, që të lisë. Gjaje ku dush ma shëtë dhe bëjtë sërë që në një, ma e krahët u një kam, ku kërri, sa për në deli. Shpen, për e Hasana, për mitë një le, me tha po, ku kërri punë, gjallin e ka që në gjekësi, që është bëtus të librit parë, vorë unë ku kërë shkërëtar që në gjekësi, dhe aji, të bëjmë dita plisit, është në bëjtë në kullën muzej të gjenë një gjekësi, orë në gjekë. Falënderit, përshëndetje të ndëruar qesmas, e ndi vetën mirë që këj manifestim u nisë në kullën tim e muzeje që quhet Arnimi i Qytetnisë në fshatin tim të Lindjes në komunën e Klinës. Këj manifestim e përshëndes në emën e krijuesve të klubit të qytetarëve veroiko të Klinës. Ky klub u formuar në vitin 1993, si vjet rrëmbëllaksoj 25 vjetë në Qerek Shepli para luftës dhunës sërbe ju përgjegjim edhe me liber. Edhe për kaq vite, këj klub ka zhvillua vrepimtarit të shumëta e të përbashta. Kanë zjerë nga gjiri vetë shumë krijuës dhe ka e formuar shumë pena të reja, ka botuar cindra libre dhe ka krijuar mbajtur manifestime të shumëta që janë shëndruar në një tradit me vlera të shumë fishta. Ka më shkonua me krijuset asasionet nga mbarë Kosova, nga Shqipria, Macedonia, gjithan dhe i metrojët etnike në Maltezi e me krijus për Shëvarë. Ka më shkonua me asasionet e jashtme, si me Zvicrën, Shëda, po edhe me krijus të diasporës. Pra ndaj edhe është bërë klub i njohur mrenda e jashtë Kosovës. Ky bashkëpunim shtrihet edhe jashtë ati letrarë, shtrihet në botuës të ndryshëm me shtypshkronin, sidomos tani me shtypshkronin edicionin botuës Lenagrafik. Bashkëpunimin zhirohet në format të ndryshme organizative, si që është edhe këtë ditë Ardisit, edhe promovimi i librave të sot me vetvetiu, përbën një ngjarje kulturore, përbën një akt sublim kulturor, përthuj se pjesa ma modhe e krijuesve letrarë të klubit janë edhe ndër organizatorët e manifestimit dita prisit, pjesë ideatorit të organizatorit kryesor Ismet Krasniqi, Lala dhe Prembuzhala. Sot në turezën e lezimit i kemi 4 dhimbje të librit dita prisit. Nuk ashtan me kotë se bashkëpunimi kulturor është pjesë e domosdoshme e jetës, për të gjithë shtizjet dhe rrugët e jesës për para. Fryt i këti bashkëpunimi është edhe manifestimi, edhe botimi i librave, edhe hapsirat e kullëve kumbat dita e plisit. Mjenjohjen e konsideroj si mjenjohje për të gjithë kryusit, por edhe për kullën time muzeje, e cila u shëndrua në një qendrë kulturore prej viteve në dhe të këndej. Kështu u shëndruan këto krijuës dhe emër i kuptim i dhanë këta krijuës dhe emër dhe kuptim i dhanë këta krijuës i dhanë edhe këj manifestim. Falenderoj Ismet Krasniqin Larën për këte bashkëpunim dhe për këtë menjuhi, duke uruar shëndet, suksese, jetë të gjatë dhe këti manifestimi e këti të këtë shtërire festa të pandashme dhe pa më barim, falënderit. Për më si me ashtë, hakan në kështë, një ko që dy fjatë. Qa kanë zaptus e bashalarë, një kanë pas frikë kapuqit bardhë, se në logorën ma e gurit, ju ka dokt
si kry i burret. Ashtë simbol i shqiptaris, i paqllekut, i trembris, lavdi Zotit të parve ton, si në lanë kapushën e bardhë. E ka më të shota me Azem Galicën, Baramcuri bashkë me Isën, e mbajtën krye 12 vise të në kakan Shqiptaria hise. Me kapushën krye o shkohën Rugova, Përshëvart e Kumanova, Bujanovci e Kamenica, Plava, Ulqini e Mitrovica, nga Labria dhe në Qamri, ka bon kapuqi jeshi, si kur bora në Shkëllzem, në Sabadili, kur bjen. Ja ka morë borës në gjyren, shqiptaris me jazdrit ftyren, shtizën dorë me idhon figur, hije shqipes në bif lamur. Janë tre poetë, është Ajet Shana, është Adinu, edhe ka për vjetën
Dhe tala poetike që kanë titullin Prishi, është Neki Lulaj dhe është Gjin Morina. I shtojnë më radhë... Dhe Hysen Berisha. Gjin, Gjin e Barana. Edhe Hysen Berisha. Unë e ka një gjullë të jetër Gjin. O, dhe fakt. Edhe Hysen Berisha, të nga Rojnë. Po, po. Përshëndetje për juve shumë të nderuar vëllezër dhe motra blizbardh. Përshëndetje për juve organizator të nderuar zoti Ismet Krasnici me shokët e mirë. Ju përgëzoj për punën, për librat shumë të qëlluar. Unë do deklamoj një vargëthimin pikërisht kushtuar Prishtinë. Lisi lejo të arbror. Ndalim në rrugëtim si një kalorës shtektar, prek mi kokat të lodhura blisa historie. Sahar që vinë lejo në bekuar të rral, për shqipen në flamuan një i dalg krenarie. Merin gjallën heroj në ri, e në mosh të thyrë. Zëbaresin nga mërmere lirie, nga borën në vjeshkë, mbi ku kam bajnë qeleshe të barla si të ishin yje, mbi zemra ka dashurin për tokën e shtërejt. Shpalos kapitujt e kenges e të trimëris, e zgjoj kujtimet e pa fjetura si shufër e florin. Flisin ngriti tufane e u përbal me prangjët e rëbëris, e zgjuan endrën e liris mbi bedenat e pëllazgjis. Në beteja kushtarimin e kemi pasë në nëngoj. Nuk e di se ishte relik apo thesarë. Historia në dërsheku i ngriti dhe lartësoj, mbi portat e lashta e të lartët e kalas. I prek me duar plisat e lavdishën të i liris, i prek në stretë e shtepive si pëllumbët e bardhë. Ata drisqojnë si të ishin meteor plët dritë, si dikur mbi kokën e isa buletinit, legendar. I prek me dhimbje endrat që zërin të klithmoj, kujtoj jetën kaçake në roj të drejtësis. Krenohëm në shekuj me plisin e dadës shot, e ndjev vet në qëllniku këtë vepër me lëndi. O plis i shtrejt, i kumbi tim, o vepër e lashtësis, o ur e male lidhse e unitetit kombëtar. Te kemi ikon murale mes kishës e gjamis, jemi vëllëzër, kemi endrën e liris si ynë përjetar. Të ndëruar vëllëzër dhe motra, me lejoni që ne emër të lidhës e shkëntarë, artistë dhe krijuzë shqiptarë nga Gjermania, në nënkryetari se cilës janë t'ju përshëndes për zemërsisht. Ndjemi natë në Thojza, kur shofim se sa bukur e festoni festën e Prishtinë, e përcjellim vazhdimisht. Dua t'u lexoj një poezi, por para se t'u lexoj, kam dy fjalë, vetëm dy fjalë. Në kulla, burrat nga bakfoni, shtjelin cigare e pin duhan me lulla. Kurse poezia ime kësaj radhe është Rimi Shërim, i cili do ta kuptoni se ku i kushtohet. Kreshtat shqiptare i kishin dhuruar vezimin e pasosur, magjinë e radhë hynore që nuk njeh njerëzimi. Dashurin për atë dhe e kishte të lindur të qelnikosur, për t'ja thyrë turkoshakut sultanit mes malkimi. Mbi korën e atë dhëllë të përflakur, flutërojmë mbi kalë, shpeshu këthyë në breshër e shi mbi krahët e zojgjve, në vorbul lirije shkëmbit i rrutulloj më radhë dhe në rrenjit e gurit i bashkëpuntorët kreshnik i të bëjën si shenë lirije.
Errësira e mesjetës i kishte verbuar sytet lirë, qalma turkoshake i kishte futur thellë thonjit në tokën e huaj, në fushat e beteo derë dhe gjaku i kulluar për lirin, që shqiptaria të mbete e pashkërbosur si, duri, si, si gruri në dujnë në hambare. Sot e 550 vite këndon Bariu e kompozitorin e akademi, vargjet atjanit ja falin sot e për jetë, trimi legjedar kur nuk diti të thinjet, as të mplaket, ai shtatë herë sot në përbot gjinje ma tepër i vetëmi Skënderbeje. Ju falënderit. A, prejnë ati vë të muqë më shpetë. Përshëndetje pra vëllezër dhe motra, përshëndetje të përmbajtshme. Ju kam përcjell tender prej nga diaspora, po ju kisha edhe unë i atë e gjeluzi, pse edhe unë nuk mësha marrë më konë këtu me ju, mesin e ju. Edhe e miki hera parë, e dyta, e treta, e katërta, edhe ju zunga. Erdhe këtu t'ju përshëndes, qmallën, 1600 km lërgë, halal, rruga, edhe ta lexoj edhe unë një poezi për Blisin e vjetër. Blisi, për këtë Blis që majnë kokë, unë vdes për mi që shokë. Për armik, kam diçka tjetër. Jam i fisit më të vjetër. Dhe vetëmin gja që e kam përbej, si simbol, po kur përfej. Bolu poqën të mamarin, dëshën shpesht ja fusnin zjarin, dëshën shumë të ma vjedhnin, dëshën shumë që të ma vjedhnin, të me ma shtronin, të ma hedhnin. I thënë kapuq, i thënë qylah, me thënë Zeus të quaj përëndim, me thënë ti them Zotit Allah, me thënë bog e ka Zoti emrin, me thënë të mos flasë për historin, me thënë se gjuhën do të bashkurtonin, të me zhduknin, të me zhbonin, u thash që lesh, mërni, e mërni me, pëllis në dore, pëllis, hej, kjo është pëllis në lis, në fare në fis, e ka pas i pare i fundit, e ka pas Klodi Botiku, Valentini e Justiniani, Konstantin e Aleksandr, po edhe i matë kur ka hiu dhandër. Së mund të më mërni, as ju falë, pa më farua me të vetë më ndjallë. Lisin, gjyshi ku isha e vogën e imponante. Pse ma imponante? Sepse e kishtë gjithë një plis që ishte i papasle, pis. Edhe kjo ishte arsye që unë nuk e doja tere. Baba në gurbet sa arvinte, vente plisin e kokë. Filova ta dua plisin.
pastaj vet kur shkove në grupet, poshtë që nacionalitetet tjera bojnë gjithë shka për veti, edhe unë e pluje në prokokën time pëse zbohet diçka më tepër. Kur këta dole me këtë mision të shenjër, më bëzë e më marë. Unë kam vetëm dy vargje, tri, në lidhe me këtë, dhe i ka ime pa tjetër pati një shkak, se nuk desha unë po drejt që e mori, ose më mori, ati e shkova e ri, e ta shkëthejmë plak. Plak, kam ndërmen plakën që ka prisin e kohë. Ju falem dhe. Gjafer Veselica, Euro Blok. Edhe për ta, unë e bërë. Alet Aslani, alumen ekstra fush Kosovë. Gentiona Harm. Pasu Bajrami. Harm. Bajrami. Këta jam që i morën për fundet. Po, që? Po, ta të jime. Po. Këta jam grupi që kanë siguru këtë donacion që po shëtë një. A, falemdhes shumë. Falemdhes shumë. Banë edhe një që të mene. Developi. Developi, hajde. Im zërë fjallë si pi dolofi. Ta tepoj, kujtese son, meritojnë edhe të dërohën kështu. Meritojnë edhe tu japim kuptim me kësa të vinësh, sepse kur vinë, to i pojmë një homazhë edhe të dëshmore, edhe të ratitës son. Gjithni me dëshirën e mirë, pra që edhe herëve tjera të shihemi, kështu së bashku, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj.